Motrët me gatovë i marrë dhe Zot, që edhe ti po çorodit është nga çoroditja e shëgjërisë. Mos u çorodit, bëj këto. Fali 5 vaktet, agjëroj Ramazanin kur vjen, ruaje moralin tënd. Sot morali ikën për 100 euro, për 200 euro. Mashtrojnë njëri tjetrin kot, pasione të vogla, sekonda, minuta, shkatrojnë jetën. Ti motër muslimane, begatov, ti madhi zohu, hasunet, ferxha, run, moral në saj, të dyrë të gjenerit, hy këtë dush. Hynë për jetësik, nga duashti me krenarit madhe. Se sot është bon vështirë të rush morali, respektoj e bashkëshortin. Mbyti dikush, po ndahen, tha disa çifte muslimane. Po i dhash po ndahen, e di pse asnjëherë se kanë kuptuar Islamin në fillim. Kur se kanë marrë Islamin si shkollë, kanë marrë mënyrë kaotike. Sot u bë muslimane, mas dy ditësh vuri shamin, s'ka hap as i libër me lexu, nuk kanë dëgjuar as i ligjërat, si ka bër çështjet ashtu siç duhet. Shamin që e ka vonë, i ka ngel shamia, s'ka mend poshtë saj. S'ka mend fare, s'ka dituri fare poshtë shamis që është mendja dhe dituria islame dhe e shef kaotike i muslimane se i ka bërë gjërat para kohë, s'ka marr diturinë, s'ka marr moralin, s'ka marr kuptimin e botës tjetër, nuk e don Zotin pafund, s'ja ka frikën të madhit Zot që e shikon çdo çast, nuk shpreson ke shpërblimet e këtij dhe të ngel shamia në kokë pastaj. E bësh tur për vete, për familje, bësh tur për shoqërinë. Gjëra duhet vin gradualisht. Kur të vi koha me vonë shamin, duhet kesh vonë mend përpara. Kur të vin koha me vonë shamin, ta kesh mbush me diturinë mendjen tënde. Ta kesh bërë shpirtin me moral se të shohin gjithë që ke shami, gabimet që bën ti janë veshin islamit.